Era foto, a ka ndonjë politikan që ju ka surprizuar ndonjëherë në mënyrë pozitive apo vetëm negative? Pyetje interesante. Sigurisht që ka politikan që më kanë frymëzuar. Më kanë frymëzuar shumë. Dhe këta politikan që më kanë frymëzuar mua, më kanë frymëzuar, të jemi sinqert me ju, me aktet madhore të guximit. Më ka frymëzuar shumë Churchilli, kur thot nuk dorëzohemi kur, por do luftojmë në tokë, në det, në ajër. Në një kohë kur situata ishte dëshpëruese për Britaninë e Madhe, më ka frymëzuar jashtëmase Ronald Reagan, kur deklaroi se çështja gjermane është çështja e lirisë njerëzimit, zoti Gorbaçov rrëzoje këtë mur. Më ka frymëzuar shumë. Dhe e them këtu, Donald Trump kur guxoi të thotë se armiku më i rrezikshëm është armiku i brendshëm, në kuptimin që janë ata që mbanin flamurin e censurës, që politizonin në mënyrë ekstreme drejtësinë, që ndërmirnin me woke culture shkatrimet masive të simboleve të historisë së Shteteve të Bashkuara, një lloj si në revolucionin kulturor kinez apo kundër kishave dhe xhamive në Shqipëri. Pra, ata që më kanë frymëzuar më shumë kanë qenë njerëzit e vendimeve më të guximshme. Më ka frymëzuar më shumë nofta se kush do tjetër Martin Luther, që pa konklavit që do ta hidhte në zjarrin e druve, në në kohën e inkuizicionit, u thot gjykatësve se gjithçka kam thënë, e kam thënë me ndërgjegje të plotë dhe me bindjen time më të plotë është çështja e ndërgjegjes time. Pra, frymëzuesit mi më të mëdhej janë guximtarët më të mëdhej. Po kam përshtypjen se po flis edhe për